po ftojnë studio një personazh, le të dëgjoj dhe ai, vjen nga Zagrebi. Harroj gjithmonë në numrin e maratonës të cilën ai sapo ka mbaruar vetëm pak ditë më parë në Zagreb. Ishte 21 apo 2, ishte 22 apo 41, ishte 21 apo 42 kilometra marrin vesh tani. Ftojnë në studio të madhin, të paparit, të pazakontin, të mrekullueshmin, të virtytshmin, të thonë entuziastin, të gëzuar njeriu që na jep shpresë, njeriu që na bën të nderojmë. Të madhin dhe kjo është muzika jote e preferuar sot tjetë dhe këngëtari quhet? Don Baki. Don Baki. Pra ndajte DJ Çeri në bakmën dhe të fut gjithmonë sa që ti vjen në studio, kjo është jingla jote që të shëqëron. Faleminderit. Shumë shpejt e filloj për çdo të ftuar që është bërë mik i emisionit tashmë dhe që vjen për të promovuar gjërat e vetë alpasteret, do i kërkoj që të zgjedhë jinglën e vet dhe të identifikohet me një jingle. Faleminderit. Sot ti e ke arritur, Sazan Guri e ka arritur gjithashtu sepse vjen me këngën e Michael Jacksonit, Earth Song. Është për tokën. Sa ishte metalist, Sotiri e ka, nuk e di kush e ka tjetër. Me gjëra fjala, Sotiri që i aqi. Ky është momenti Sotir, që ti na komentosh shpejt e shpejt, nuk duhet të mbaj shumë se je i lodhur. Do vesh të flisë nesër prapë prapë. Mos jam lodh, mos jeni lodhur ju, mos jam rrek. Sigurisht, sigurisht që ne jemi lodhur Sotir. Se ti nuk lodhesh kur ti je 73 vjeç dhe kjo është maratona jote 146. Çe ki kujdes tani makinën e Sotirit. Si më dhoni 146 koncerte. Na urdhë. 146 maratona. Edhe ato pyetje që ju bëtë, unë mund të kisha fut një ndërhyrje, pa thash ta fitoj këtë çuni, tamam, rezultat. Me shumën, se pas jam bau me shumënin me Çajkovsin i njohim, jo është prezi jonë, jo pare, ne kemi ndëgju për pare. Jo të gjithë. Ta shi kemi kalu, të gjithë kanë qenë gjithë Shqipëri. Jo të gjithë, pra, nuk i dëgjoni të gjithë. Jo, të gjithë kanë qenë të atër në operës vjetë e kosët, akademi atër. Pjesë e vogër shkonë të në opera, edhe tani një pjesë e vogër shkonë. Jo, një pjesë, unë jam centro Tirana, nuk jam periferi e Shqipëri. Centro Tirana, sa bugre, thë detalisht. Ti madhej. Sotir që ja që madhë, ja, ledjo ka pamjet. Kemi imajë ledjo nga Sotirim, duke të apjo, duke prapuar në Zagreb. Këtë qytet të mrekullushëm, kërë qytetin e Beogradit. E Beogradit tash, të Kroacisë më falë, këndjes. Të Kroacisë, e nga trova, po ora një natës. Ska probleme. Që është kjo që po shumë? Kjo është medalja. A ka edralja, po. Një medalja. E ke për mua? Jo, është medalja personale. Që ka? Do të avem polimika në opinion publik. Dhe sotin i vëzjoj, kam për vete, pësikë. Jo, po ka. Zagrebaçki maraton 14.10.2018. është një shëzë këtë falë që partitur dhe. Duke si Notre Dame për një moment, dhe? Po, po, është fillimi, nisja maratonës në Zagreb, një maraton ndërkombëtare, rreth 3500 vrapus, dhe është herë e parë që një shqiptar vrapon në Zagreb, në një maraton kaq të bukur me ftesë të vrapusve kroat. Kjo është finishi, ku shumë 3500 vrapus nga gjithë bota, këtë në fituset e vëndit parë, kjo është Keniani fitus, 300 vëndet të vëndit parë, ata pati nga 50 vendet të botës. Këtu është momenti më i bugur, video fituse në maratonën e Zagrebit, që është shfaqur 24 orë në televizionin e Zagrebit. Kjo është foto? është foto, jo është foto, është video, po është dhe foto. është momenti kër unë kam baru garë dhe kam grënë medalje. E ke kafshuar? Pyta, e ke bërë sotiri dhe këta? Asa i mavje. Dhe letë kujtojmë sotiri që reaxi që ti ke dalë më duke ti. I sa ti dole në këtë... Unë kam dalë në kategorinë e 17-75 vjeqare, kam dalë... Jo, nuk më intereson ajo, moshës në mëson fanë në këtë. Kam dalë në 2500 vrapus, që ishë 21 km, jo 21 km, unë kam dalë 868, dhe në total... Dhe në total në 3200 vrapus, se 300 ishën 500 metra, unë kam dalë 1260 në total. Me sa kilometra në orë? Unë e kam bërë rrëth 2 ore 8 minuta, ishe po rezultati maratonës Tiranës, sepse javës tjetë unë udhëtoj për në Katanja, në maratonën blu që kam komentu me juve. Në Sicili. Dhe pas këtaj në atë që është simbolika. Në Sicilia më plakë. Javës tjetër? Dhe pas këtaj, po javës tjetër. Nuk vidot?
Po ja, është maraton speciale për po nuk duhet të kanë mbaruar regjistrimin, janë mbyllur regjistrimin. Janë mbyllur regjistrimin. Tani ma thua. Pas kësaj u shkojnë në datën 11. Pse thua pas kësaj se më çmonte se thua pastaj? Po është gjuhë letrare. Ose pas kësaj, po thua pas kësaj. Masane. Masane. Në orën 1 të natës. Masane do të shkojmë në datën 11 nëntor, do shkojmë në Sicili, lutem, sot mos nikë kash nga Sicilia, pra se Sicilia është një ishull i papar, është i mrekullueshëm. Ky është një moment shumë interesant. O sot më ri pak Sicili, lutem, mos më i prap Zagreb, lutem, o sot. Ja vështirë të rien Sicili. Po, po. Ku do vraponi atje, ma thuaj? Në pjesën e Bregdetit jon, 21 kilometra, që quhet Joni Blu. Po, po e kanë fjalën në Katanja, është qytet. Katanja, Katanja afër Katanjës. Nuk do të dilni afër Katanjës, nuk do të dilni nga Katanja, nuk do vrapoj. Katanja buz datet, 21 kilometra buz datet. Ti ke bërë tjetër të maraton? Jo, është edhe parë. Është edhe parë. Është ftesë disa miqë të mi italian që kanë vrapuar në maratonin e Riminit, që isha para. Po më thuaj pak, me çfarë do shkosh në Katanja? Me avion Tiranë në Rom, Katanja. Rom Katanja. Të gjitha kontributet i kanë palë italiane për respektin që kanë për moshën dhe për. Ti kemi qef të maratonin e Katanjës? Po, shumë e bukur. Është e bukur apo? Është bukur, është më e bukur se Zagrebi. Është një koncert simfonik. Në Katanja. Është si një koncert simfonik. Simfonik në Katanja. Drejt. Është shumë. Kupton se më thon ti, do shkosh të jetosh, Do shkosh të vraposh, po në fakt jetës ai ti bën. Ne në një nga ishët më të bukur të botës më plak. Ashtu është. Është një mrekulli e papara. Ashtu është. Ne vraposh në krah do kesh to, si quhen këto këto bimët që rriten vetëm në tropik. Kto që janë si me gjëmba. Kaktuset. Do vraposh me kaktusë do plak. Ashtu është, unë janë kaktusë tamam të mëdhenj. Gjithë Katania ashtu është. Është një llaktar. Un kam provuar në këtë sak të gjatë vrapimeve në botë. Po është mësuar, thotë ftohtë. Vrapimet në botë, un kam provuar edhe. Ke ndjen si un. Edhe shive sa ftohtë. Më falni, un kam provuar edhe Madison Square Garden në New York. Kam provu dhe edhe rrugët e bukura të Amsterdamit. Ose pastaj ka qeftë që vetëm. Po kam provu dhe edhe vjen këtë djaloshin, kam provu 3 herë në Vjen, kam provu dhe Linzin dhe Gracin, Parisin, Pragën, etj. etj. Dhe kush kanë bërë nga këto? Tani më shikim edhe artistët që janë shpirtëror, se janë njerëz të operës. Patyshim që ajo ja u shpjegoi. Patyshim që ajo shpjegoi që një nga maratonat më të bukura, ku rreth 3 milion vienez e shikoni këtë maraton në rrugët e Vjenës, ku në çdo cep kishte orkestra xhazi, kishte muzikë simfonike, po muzikë simfonike. Kanë bërë Vjenë bla. Në Vjenë. Muzikë simfonike, orkestra xhazi, trompeta, gra të bukura, vajza të bukura dhe gjithçka, një triumf shumë i bukur kur marrën maratonën, se mbyllet me pjesën më të bukur të Schubertit në maratonën e Vjenës. Dhe është shumë interesante. Edhe desha të theksoj që në prag të maratonës që nisëm ditën e njëjtë për në Katanja, unë jam përgatit dhe njëkohësisht duke pasur dhe logun tim të veshjes, që një krah është Intersporti e nderuar. S'ka nevojë ti për më të shëtë, jo, Intersporti, Klodi me Petron. Klodi është ato që s'na shikon. Është dhe firma që i është prodhu bluza ime, firma Sam. Me emër personalizum sot një qiriaqi. Me këtë personalizim, unë vrapoj në gjithë maratonet e botës dhe jam pregatitur që, si që thash dhe rallës tjetër, do të mbyllim në maratonin e urës të shëmbur Morandi në Gjenova në 25. Aty do kemi një moment shumë të bukur, se pale italiane nga ka pregatitur një pritje shumë të bukur. Dhe në një fiksa të kuruzua ura? Jo, do bëhet në sektor tjetër, po i kushtohet kjo maraton. Ajo do bësh, po kjo ngjarje kopshme që ndodhi, i vuri dhe një personifikim me 90 ca njerëz të vdekur. Natyrisht. E ose thirr, flamurin shqiptar në ditën e Zagreb, po dikur e kanë ngritur në do keni parasysh këtu janë filmuar vetëm aparat vet, janë filmuar vet. Po rrugës së kisha, kush më vjen? Isha edhe i vetëm trim në luftë. Nuk ishte bashkëshorti kësaj radhe? Jo, këtë radhë jo, ishte. Po ishte probleme pune. A, dakor. Kështu që ishte i vetëm trim luftë, e filmova veten, ja dhe bluza ime personalizuar, këtu në momente Volkswagen, domoj i kanë bërë të gjithë, ja kanë bërë zmetin, jo, ja kanë bërë. Ja kanë bërë zmetin plotësisht personalitetit tim dhe Shqipërisë me flamurin në mes Zagrebit. Sepse ti më shumë se kur, se çdo njëri tjetër e ke kuptuar sot nga eksperjenca në jetë. Që më mirë se vetja nuk shërben askush tjetër apo jo. Natyrisht, hapi drejt vrapimit drejt vetes, dihet shumë mirë. Tashti duke ja, ky është momenti që un kam mbaru garën, jesh. Dhe kjo foto ose kjo video ka qarkulluar, jo, po
këto janë një sasi trofesh që ka marrë, kjo është ajo numri i fanelës. Goca çuna, do të theksojmë që asnjë vrapon në jetën tuaj, nuk vrapon i fare, ëh. Këto janë asnjë nga ju, fare. Nuk ka problem. Do të theksojmë që organizimi i maratonës Zagrebit, që përmbledh gjithë aksesorët, që fillon që nga regjistrimi dhe përfundon part maraton dhe post maraton, që si duhet nga me një fëmijë të vogël që e përgatitet mbas garës. Është një moment shumë shumë uman dhe shumë njerëzor. Fëmijë i vogël kroat. Kroat i vogël, shumë uman dhe shumë njerëzor. Ajo që çka po mungon çuditërisht në Shqipëri, ne mundohem ta aplikojmë në vendet e tjera. Është një gjë shumë bukur. Janë momentet e mia skenike që bëjon se jam një vrapuz dhe një edhe aktor. Aktor natyrisht. Aktor, po, aktor. Do të bëj. U bë 15 vjet që vinë studentët duaj. Po sigurisht e kam marrë tani. Jam nga më. Po këta kush janë? Ky është një çift austriak. Që ajo, ky është fituesi i vendit parë, Kenian. A ky është nga Kenia? Dominon. Vetëm Kenian fitojnë plak po ta vësh. E dominon. Po janë një është një mekanizëm shumë fitim plus. Lindur për atë punë. Ajo po e ka dhe ato i morin lekë, sa është lekësh aty. Oh? Po po. Vendet e para marrin lekë, se nuk. Kjo është një austriake e cila konkuroi me mua dhe në fund fare tha ti ma kalove, që është një 20 vjeç më re se mua. Është një atlet shumë i mirë austriake. A e njefti këtë? Jo, kam njeftë aty. Nuk ka. Ty ka. Rave nga Shqipëria ishte vetëm ti? Unë dhe një shoku im, Dashamiri, që është një vrapus i zakonshëm. Problemi është tash që maratona, e cila u zhvillua në Tiranë datën 7, do më merrna një arku prej një jave, unë bëra dy alf maratona me të njëjtën kohë, po mos harroni dëgjoj që u thova Tiranë Zagreb rreth 20 orë me autobus me stacione, domethënë me autobus shkova dhe por po ashtu ishte skema, nuk pata mundësi të shkosh me avion, se isha po. A ky është një moment shumë interesant në maratonën e Tiranës. Me ky është një kosovar, ne kemi bullgarë me flamurin shqiptar. Maratoni i Tiranës ishte një eveniment shumë i bukur, po un kam marrë për më tepër për të folur për maratonin e Zagrebit. Por duhet i respektojmë, ky është një vrapuz nga Prishtina, Aredini, shumë njeriu mirë. Tu jemi në përfundim të garës. Edhe këtu përsërim ka shoqëruar një vrapuz tjetër. Ja këto janë pamjet e maratonës Tiranës. Sotir, mesazhi doli, ajo që mua më intereson të di është ti javë tjetër. Më falni, këtu është djali i një shoku tim në Tiranë. Shiko çfarë kënaqësi një fëmijë i vogël me medaljen qafë. Kjo është në përfundim të garës, atë diku. Dëgjoj, detajet janë pafund, por nganjëherë nuk janë vlen të themi të gjitha. Po natyrisht. Po, ajo që mua më intereson është kjo që javë tjetër diën Katania. Po. Në Siçili? Po. Djelen apo jo? Po, ditën e diel un jam Katania. Pastaj? Jo, djelen që vjen. Djelen që vjen pra, jo nesër. Jo nesër. Pastaj? Pasaj jam në maratonë e Athinës në 11 dorë. Është mbyllur Athina, është mbyllur. Po, e kam mbyllur, kam regjistruar. Po. Un kam drejtë regjistruar në Athinë. Jo, ja, edhe mbyllur Athinë. Po si kam se ka shpejtë. Po çka janë maratona shumë plansha. Janë të tmerrshme. Janë mesh. Dhe pasaj do kaloj po Selaniku. Po Selaniku thotë. Selaniku s'ka, Selaniku është në prill. Në prill. Është në prill. Pra kemi Selaniku që mund të regjistrohemi. Po, jo, Selaniku shumë vonë, por ne kemi biseduar bash. Andri, a janë po më tani, u tani jam gati tani, tani jam gati, ç'të them. Po mirë, rregull. Tani do e lëmë në prill Selaniku apo kam herët? Po jam se bizetojmë. Herët është dimër i madh. Nuk është vendi që ta bizetoj, do ta diskutojmë bash. Dakor. Sot di që ja, para se të bëj pyetjen famoze. Pyetjen famoze dhe pyetjen që vret, në fakt që ajo vret dhe pret. Ajo vret dhe pret, po ajo shpëton. Çdo i thuash gocave dhe çunave artistë vin nga Topi sot, pse duhet të vrapojnë përveç të tjerave? Po me tre fjalë. Po, natyrisht, me tre fjalë është vetëm thosh mahat bukë tani. Është mirë, janë akoma të rinj, po pse duhet ta mendojnë që një ditë vrapi të shpëtojnë? Atëherë un po i them. Përveç muzikës, përveç këngës. Do të keni një gjë parasysh që vrapimi është çuditërisht është i barabartë, është personifikimi i lirisë, siç është arti. Un i ka kaluar Ledios pa dashje. Po në mbarim të maratonës Tiranës, pranë me ishte një personazh, një nga kolosët e letërsisë franceze, e letërsisë shqiptare, që unë abita kur e pash, zoti Çane. Po dëgjoj. Eva Mançu. Ja këtu është Ismail Kadareja, më fal, ma aty lejo. Ismail Kadareja, korifeu i letërsisë. E ka takove? Po ishte maratonë Tiranës pra, erdhi takoi mua, jo unë atë. Dhe vrapi, jo, isha aty. Se erdhi Kadareja, po shifte garë. Bëri çokën këti, i bëri çokën e Romerit. Jo, më po shifte garë, mbaroj garën të takoj, s'ka si problem fare. Problemi është tash që ky është korifeu i letërsisë shqiptare. Është kolos, do koment. Dhe të dy neve, ky në art dhe unë në vrap,
kemi gjithë përbashkët, kemi kemi lirinë, natyrisht jemi njëfte. Sa më shumë takojmë ai, ju shikoni, ai nuk është takim. Edhe parë që takoj. Shikoj, nëse je psikolog, shikoj se çfarë kombinacioni të lirisë kemi me minoritetin. Ai është në Francë, unë jam në Shqipëri, po unë shkoj në Francë, edhe ai vjen në Shqipëri. Unë kam bërë tre maratona në Paris. Ai më ka pa edhe në Paris, më ka pa edhe këtu. Po vërtet? Po natyrisht ne po flasim atë, nuk po nuk po bëjmë skenar. Ai nuk është skenar. Siç bëjnë politikanët shqiptarë, është një skenar i një shkrimtari të madh me një vrapus të madh pensionisti, i madh i vogël vlerëson popull. Ç'të tha Gazare ashtu? Ka lëmuroi për garën që bën, edhe turoi që të vraposh përsëri dhe mirë se të vini në prill në Paris, kaq çfarë do të thotë. Se smund, ai që ishte momenti, bëmi një moment shumë bukur, kështu që çështja është se e kishim ke vajzat, edhe ke djem. Edhe djem të vajzat, unë i thash dhe aty jashtë kur ishim, është erë e parë që unë shikoj tenor dhe solist me një gjatësi të tillë dhe me një bukurë kaq të bukur. Lezetshëm janë, po apo shumë. Do të thonë çuditë apo. Edhe ato që kemi pas ne ka qenë të bukur, por ka qenë kom ndryshe. Pas këta janë të rrim. Këta janë të rrim më të bukur. Ju uroj suksese dhe ajo që leri këto çoka, të lutem thuaj pse do të vrapojnë? A pse do të vrapojnë? Kjo është pyetja. Do bëj pyetja vrapojnë ose vrapojnë një herë? Ore tani që ore që duhet vrapojmë duhet. Atëherë jepi një motiv. Atëherë nëse nuk vraponi bëni shumë gabim. Vrapimi është një mënyrë krejt ndryshe, është një gjë shkaqe e bukur, është e barabartë ndoshta thonë me dashurinë, edhe me jetën, me lirinë, me gjithçka. Vraponi që të jeni të bukur. Horaci thotë kështu, sa je shëndetshëm vrapo, se po së muri do të dorosh të vraposh. Prandaj që mos së muri vraponi. A? Ishte bukur kjo. Se këta janë akoma të rinj, mund t'i thuash edhe një arsye tjetër që ndoshta duket në pamjen e parë. Po, është arsye shumë e rëndësishme. Si do keni gjë parasysh që vrapimi, stërvitja, argjimi energjive e kalorive të bën më fin, të bën më eksakt dhe je më potent në dashuri. Po përveç asaj, çfarë ndodh gjatë vrapimit? Mund t'i thuash ftuarve të mi. Çfarë shirohet një hormon? Je di sot thirr. Jo, ne di po t'ia thuash se ti profesor. Ja, thuash ti sot këtë radhë, unë kam thënë pafund këtë emision, thuhet ti këtë radhë. Çfarë sepse nga ndonjë jetë ju thuash njerëz të gjëra konkrete që ata ajo nuk shtyhet apo unë jam vetëm adrenalin. Jo, unë jam vetëm adrenalin, e mele elemente të tjerë mund do të kishim një më mirë e kuptojnë vetët. Shirohet nga trupi deri nga lëkura një hormon që është hormoni kënaqësisë seksuale pa parë. Krijon një dendë sikur ti je duke bërë seks, por në fakt je duke bërë për një formë tjetër. Po je duke vrapu. Mos thotë se boksu mos vrapin e harron më vonë. Jo, është gjatë vrapit, gjatë vrapit. Ne këta okay. Gjatë vrapit. Jeve, seriozisht. Unë jam dëshmitar, sot tiri po e po se ka. Po, ne kemi praktikuar shumë. Është llaktar. Nuk do të çdo ditë që mos ju gënjej kot. Do të her pas here. Por kur ndodh është ej. Është llaktar. Kjo është një arsye se e them gjithmonë, sepse duhet të japësh njerëzve një arsye të fortë ndoshta që ta fillojnë në plak, sepse ej, do të çivunget kjo punë. Nuk bëhet shumë hajse ta filloj herë. Jo, vrapi do vullnet jashtëzakonshëm, unë për kënaqësinë tuaj po ju tregoj. Dhe gocat e thuaj pse do të vrapojnë, sepse sidomos te gocat kur vrapojnë, kjo është e vërtetuar, ngrihen vitet e gocave. Ngrihen vitet sipër, gocat që kanë shumë probleme ti që, ju e dini apo çfarë bën femrat e shkëta që duken pak vitet e ngritura apo jo. Vrapi ngri vitet apo jo? I kthen nga 20 gradë i kthen 45 gradë. Kurdo. Po. Është super, është super motiv. Atë ky është momenti. Jo, ja, kam dhënë diçka për. Ajo mos. Ja, do ta them. Po ora 1:20 sot do ikim se kemi punë pra. Shiko, do të kam diçka. E lem Zagrebin. Dhe tani ishim qef, tani kemi punë. E lem Zagrebin dhe ato të tjerët. Meqense maratoni i Tiranës që u bë pati shumë njerëz nga bota, edhe shumë kosovarë dhe nga Preshevë, nëpërmjet sa studie falenderoj të gjithë pjesëtarët e Prishtinës dhe të Preshevës që erdhën vrapuar me neve në Tiranë. Ishin të ftuarit e mi, unë i prita respektova dhe nga kjo studio kaq e bukur, kaq prestigjioze, i dërgoj përshëndetje të gjithë Preshevës dhe Prishtinës, të gjithë kosovarëve dhe preshevianëve. Sot që Iraqi nota nacionalist do i futi patjetër sa që kthehet nga vrapi, ja. Ju përshëndet. Ja i papa. Ledio, a mund ta mbyllim para se të filloj goca? Nga Strip Shqiponia Club, bëfal, Strip Club Shqiponia 4 në Prishtinë. Jo, mund të bësh gati zemë, fillon tani me njerës të bëmbyllin. A mund të mbyllin me la question këtë ty, me pyetjen që vret ledhjo, a ke mund të ta bëjmë me thuaje, me tani miku mua, kuptan miku, nuk e kam në gojë fjallën, për nuk e them dot. Ledhjo, bëjmë dot me... Me thikë. Jo, me thikë, me... Plak, mundim o plak, nuk po më vjenë. E jemi në karikën e gabuar. E ndronë sot tiri karikën. Ndre karikës, ka vërë. Oke, do tari karikën nëmër 2.
Një sekond, Sher. Mua ndërkohë që ta bëj pyetjen, ma ndron dot Solen, të lutem ndro pak me Sotirin po. Çka jesh? Ama bën dot zërin pak si me i hon me kshu? Le dio? Mundesh? Po. Je i madh flak, sigurt ta di, je gigant, je i papar. Ritu Sofi mos e di zemër. E bëm sin këtu. Kjo që kjo ndodh, po tani do asistoni live në një moment teatral, po shumë të rëndësishëm në jetën e çdo njeriu. Ky është momenti ku bëhet pyetja që vret. Është një pyetje tek, përgjigja është e famshme. Gjithet, po mënyra, forma si bëhet, sot po realizojmë për herë të parë në studio live, do zotin na funksionon. Ledjo, vetëm ju lutem mos të vizni fare dhe asnjë zhurmë tani që bëhet kjo gjë, duhet të jetë gjithçka e ngurtë, e palëvizshme. Kujdes. Mos janë pak më shumë ndryshuar, Ledjo, se duhet? E dio, ma iqë ndryshimi, sepse më delë, më dalin tulla pak, dhe duhet të bje shumë ndryshimi dhe kokë. Bravo, më lene erësirë mua, plak, bile më në erësirë akoma, atjeri, e dio, se iqë vetë. Jo, jo, e shumë mirë, futu. Jo, më lere këtu në gjysë më erësirë, plak. Më lere këtu se zëmë duke shumë fëtyra, ja mirë këtu, e dio. Oke, okay, gjysë abim para dhe shumë mirë. Pak tu, këtu më do, dakord. Jemi gati të audio. Bë një plan Sotiri pra se fillojmë? Bravo. Dhe di duke që shaka po pritë, shumë në tishtë. Jemi gati së tirë. Së tirë që rjaqi. Sonte ti e sërish në studion time, jemi live. Data është 28 2018. Ora në këto moment dhe i po flasim, është 1:23 minuta, së tirë. Qiriaqi. Ti je 73 vjeç, 146 maratona të përfunduara me sukses deri tani, vrapon dhe stërvitesh rreth 2 orë çdo ditë dhe rreth 4 orë para çdo maratone. Pyetja ime është e thjeshtë sot. 73 vjeç. Nuk e frikë se mos vdesër sot i Qiriaqi. Ne tashmë të vdekur jemi. Kështu mbaron dhe ky emision për sonte. Me ne sonte në studio, Edi Rama, zërë zëtëri, komunisti Shqipëris, erdi këtu për bandë me mua, aqë sa mundëm, për aktualitetet, më të nxehtat momentit. Edi Rama, një personazh që provokon polemika, po thuaj se çdo javë. Me ne sonte në studio, Arjan Çuri dhe Fitim Zekti. Një politolog dhe një filozof, përballë njëri tjetrit, se cili nga këndvështrimet të ndryshme, lexuan Edi Ramën në ekran. Me ne sonte në studio, Romi Zalla dhe Suela Bako. 3 gradë e Romi Zallës, 3 gradë e Misugit, 3 gradë dhe Misugit. Po teatri Kiqos, i vuan nga nesër dhe pasaj të ejnë dhe të prëmë të shtu në dhjenë të sala e vogën. Ska i vogën, të dënale. Me në nësot e në studio. Sot tir që rea që i mafë tashmë i ndërkomtarizuar. Sot tir që rea që të regon medaljen nga Zagrebi. Ku sa po shtirë nga maratona 21 km. Javës tjetër në Katanja, pasaj në Afin dhe në mbyllin vitin në kujtim të viktimave të Uros Morandi në Gjenova. Me ne sonte në studio, artistët 5 quna dhe 5 goca nga Teatri Operas dhe Baletit, për lakuriqi në atës, Juke Kapni, të hëndë të martë të mërkur, të vjen në onë 7 darkës, të pati kongreseve, mos e unë bisni Shtrausin zënës do tri. Pran Emir Agovi, Denis Kura, Arenisa Lashka, Solen Alla, Ivana Hoxha, Rezarta Qevani, Erinda Agoli, Erson Bra, Simona Karafiri, dhe Gjeldo, Hyseni, Lakuriqi, i Natës. Tani për jollon shogjerin e striptistës profesionistës një përgjën nga Strip Club Shqiponia, 4 në Prishtin, dhe një e pas asaj për jollon me një klip të fundit fare, që është bërë vetëm pak kohë, pare se dikte nga kjo vjetë. Johnny Hallyday, albumi i ri, shikoni
shijojeni, bashkëtagoni të prëndën e ashme, dhe atër, ju e dini se shfarë këtë bëni. Të ruani vetën të kësovë, këtë këqia, kanë ardhur tashmë. Miro pashim të kësovë.